Të përshëndesim policinë gjitha të afjerat cilët kanë demonstruar dhe vazhdojnë rregullisht tregojnë që janë njerëz me shpirt aventuresk dhe jo pa qëllim kanë zgjedhur që faqja ime të jetë aventurier fjerat, por vetëm arsye se kujto që kanë qenë në çdo qytet të Shqipërisë aty gjenë fjerat që janë të pasionuar pas aventurave, qofshin ato rally me xhipa, qofshin ato fluturime, qofshin gjitet malore, qofshin not, qofshin fluturime siç janë kitesurfing, siç që sot ne po i bëjmë të popularizuara në Tarzez, në Fier, dhe ajo që deshaktosh atë që të bëjmë një mbyllje, është që fjerakët sot prezentohen me mjaft dhe boll aventura, sa që mund të ambushin agendën e tyre dhe kalojnë kohën e tyre me gjitha ato gjëra që kanë zgjedhur për të ardhur. Si është era sot uri? Era sot është përvel 16, që është spektakolare. Kemi era veri juk. Është fix për të bërë kërcime nga më të bukura.